situatë kritike. Sipas tij, Unioni rrezikon që të shpërbëhet nëse kthehet në një fortesë lufte dhe shtetet nuk bashkohen ashtu siç ka bërë Amerika. Rusia sulmon avionin në të cilin po udhëtonte presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen drejt Bullgarisë, duke i fikur sistemin e navigimit GPS. Lajmi raportohet nga media Financial Times që saktëson se pilotët përdoren harta letre për të bërë uljen manuale. Një plan tronditës po diskutohet në administratën amerikane lidhur me gazën e pas luftës. Çdo palestinezi do të ofrohet $5.000 cash për të ikur, ndërsa administrimi do t'i kalojë Shteteve të Bashkuara për 10 vite. Plani parashikon shndrimin e enklavës së coptuar në një resort turistik luksoz dhe në një qendër industriale dhe teknologjike. Ju njohim mëngjesisht me zhvillimet kryesore të ditës. Fermerët e Rrushit ankohen për çmimin e ulët të këtij viti si dhe mungesën e fuqisë punëtore. Një pjesë e fermerëve thonë se detyrohen ta bëjnë raki dhe verë, teksa në kryeqytet çmimi i Rrushit është deri në 5 fish më i lartë. Ka ngelur Rrushi këtu e shkalbur. Fuqia punëtore dihet që nuk gjen një të ri këtu meten. Këto janë disa nga shqetësimet që kanë fermerët e Rrushit në fshatin Luar të Roskovecit. Beqotoska është kultivues prej 25 vitesh, por këtë vit po has shumë vështirësi në shitjen e prodhimit. Rrushi i si vjetshëm është mjaft cilësor, thot fermeri, por nuk ka pasur mbështetje nga shteti për shitjen apo subvencionime të prodhimit. Kisha 1 hektar vresht këtu, edhe ula për të në ajo që nuk shkonte prodhimi. S'kishte as çmim as gjë. Sipërfaqen e kam lënë tash 2 lyme gjysmë. Vetëm e kemi prishur vetëm në ajo që nuk është çmim, s'kishte as gjë, nuk apo s'vite njëri fare çak e mill, çak e berë. 250 lek, 300 lek, tallën. Sa duhet ishte çmimi që të lëvë? Çmimi duhet ishte mbi 500 lek, 600 lek, 700 lek ishte. Ndryshe nga Beqotoska, dy vëllezërit Mitat dhe Landi Shusha kanë gjetur një tjetër mënyrë për të nxjerrë fitime nga prodhimi i Rrushit. Ka qenë çmim ka qenë i mirë. Ndaj viteve të tjera ka qenë më i lartë. Sa është aktualisht? Si vjet ka arritur na 6 deri në 8. A 600 lek deri 800 lek. Ne bëjmë raki dhe verë, se jemi të lidhur me një që e tregtojmë raki. Dhe na jo. Dhe kemi leverdin tonë që ta shesim raki. Për ekspertët e bujqësisë, zgjidhja për fermerët është rritja e standardit të cilësisë së prodhimit, si dhe bashkimi i fermerëve për të konkuruar në treg. Do të kuptojmë që fermerët të vegjël, të paformalizuar në një sipërfaqe të vogël, me një produkt jo të standardizuar, kuptohet që çmimi do varioj, ndoshta jo 25 lek, po do të jetë diçka më shumë se sa 25 lek. Pra, aksesi në tregje, mos qenia të organizuar të vetë fermerëve, sjell këtë lloj problematike, bazuar dhe në ligjin e ri që pritet të miratohet, dhe ligjin mbi penalitetet, kodi penal, ku fermerët të cilët përdorin pesticide mbi normat e caktuara do kenë edhe ndjekje penale. Pra standardi do të jetë ajo gjëja, fjala sot edhe në vazhdim do të jetë fjala për çdo fermer. Teksa fermerët e Fierit ankohen se tregtarët nuk ja u blejnë Rrushin më tepër se 25 deri në 50 lek. Në kryeqytet ky produkt varion nga 130 deri në 250 lek. Një lidhje më e afërt midis fermerit dhe tregtarit do bënte të mundur që edhe për konsumatorët të kishin çmime më të favorshme. Tregu, çmimi dhe mungesa e orientimit të fermerëve çdo vit po shkakton humbje dhe rrezik falimenti për dhjetra kultivues të kulturave bujqësore në zonën e Roskovecit. Këtë fundver, kultivuesit e shalqirit e kanë të gjithë prodhimin në ara, pasi çmimi prej 4,5 ose 5 lekësh për kilogram nuk justifikon as shpenzimet e tyre. Miliona lek dëm, demoralizim dhe asnjë shpresë për të ardhmen. Kjo është gjendja e fermerëve që kultivuan shalqirin në zonën e Roskovecit, një nga zonat më të njohura në mbjelljen dhe cilësinë e kësaj kulture bujqësore. Dhe kjo situatë nuk ka ardhur si pasojë ndonjë fatkeqësie natyrore apo farës së keqe, por sipas vetë fermerëve, si pasojë mungesës së tregut dhe çmimit, i cili nuk justifikon asnjë përqindje të vogël të shpenzimeve. Një 18 milion lek s'ka marrë mirë, lek të benzinës. Ky është viti i parë që
ka ndodhur kjo gjë. Që ndodh kjo gjë. Se kur vjen një tregtar thot, unë të çoj në Tiranë thot 300 lekë, kurse ne shezim 50 lekë. Tani unë s'kuptoj një gjë këtu ja. Të paktën të marrin neve në gjysmën. 150 lekë ose 130 lekë. Se vit për vit kështu. Çfarë do mbill me unë? Unë s'kam lar këto. Tashti ja. Do mbill më në mot. Ti e kupton të çosh 130 kuintal sharqi dhe të marrësh në shtëpi, çosh 250.000 lekë. Çdo thot. Në sharqi kanë ngjerë këtu nuk është shitur asnjë kokër. Kostot janë të larta. 3 hektar nuk kanë, nuk dim çfarë bëjmë, jemi në hall. Nuk kam mbjell 4 hektar sharqi. Për 400.000 lekë vjetra dulimi, thonë 16 milion lekë vjetra. E të gjithë fermerët nuk kanë marrë asnjë lekë si vjet në sharqi. Vetëm se kanë hedhur lekë. Të përballur edhe herë të tjera me situata të ngjashme, fermerët ndihen të pambrojtur dhe shohin si rrugë të vetme riemigrimin jashtë vendit. Tani bie që më mirë të marrim rrezikat e tikim. Po çfarë shteti është ta dimë ne? Më mirë na i marrin këto tokat, e na thojnë. Ju s'keni me toka, i punonin bot prap. Për muaj të tërë, Antidroga Tiranës mbajti nën përgjim disa persona të cilët komunikonin dhe lëviznin me makina identike për t'u shmangur ndjekjes gjatë momenteve që bënin dorëzimin e kokainës. Gjatë operacionit, policia arrestoi 4 persona, 2 prej të cilëve shtetas grek. Ata u kapën në një lokal në ish blok, teksa do të shkëmbenin mbi 1 kilogram kokain, vlera të cilës në treg do të kapte 28.000 euro. Ky grup u zbulua nga zbërthimi i telefonave të 3 personave të tjerë të arrestuar më herët nga policia. Një seri përgjimesh telefonike dhe ndjekje të koduara nga policia arrestuan 4 persona në Tiranë me mbi 1 kilogram kokain, që do të shpërndahej në 2 nga zonat më të frekuentuara të kryeqytetit, Myslimshyri dhe Ishbloku. Përgjimet e komunikimeve të personave të arrestuar më herët nga Antidroga e Tiranës bën që në Tiranë të goditej një tjetër grup kriminal që merrej me shpërndarjen dhe shitjen e kokainës, kryesisht në doza dhe në lokalet e natës. Bisedat mes këtyre personave kryheshin në WhatsApp. Ata komunikonin vetëm për lënien e vendit të takimit dhe më pas se sa do të ishte sasia e kokainës që do të shkëmbehej mes tyre. Biseda kryhej në tavolinat e lokaleve. 2 prej të arrestuarve, Armet Latifaj dhe Gëzim Pashaj, tregoheshin të kujdesshëm në biseda, në mënyrë që ata të mos identifikoheshin nga agjentët për arsyen e vërtetë të takimit mes tyre. Madje për të çorientuar policinë në rast ndjekjeje, 2 të rinj përdornin makina Benz me ngjyrë të bardhë, të njëjta në tipe, të ndryshme në targ. Të rinjt u mbajtën në vëzhgim për 3 muaj me radhë. Hetimet zbuluan se Latifaj ishte personi që do të merrte sasinë e kokainës, ndërsa Pashaj personi që dyshohet se e kishte sjell nga Greqia. Bashkë me ta u arrestuan edhe 2 shtetas grek, të akuzuar për mos kallëzim krimi, por që janë duke u hetuar nëse kanë ose jo lidhje me grupin e shpërndarësve të drogës. Gëzim Pashaj prej kohësh jetonte në Greqi, ndërsa më herët ka qenë i dënuar po për drogë në Zvicër. Kryeministri Rama në forumin e Bledit në Sloveni foli për një bashkim evropian që është në një situatë kritike, sipas shefit të qeverisë shqiptare, nëse Unioni i kthehet në një fortesë, ka rrezik të shpërbëhet, por nga ana tjetër Rama shton se BE-ja nuk mund të kthehet nga një projekt paqe në një projekt lufte. Europa është si një pacient me 27 mjek, të gjithë patologët me qëra fjalaj që e pën edhe më të ndërdikuar që të trajtojnë problemet që mund të ketë çdo organ. Problemet në Europë nuk lidhen me faktin që Europa është një bashkim, por për faktin që bashkimi duhet jetë më i fortë dhe që shumë gjëra duhet të ndryshojnë. Pra, ta patologët duhet të specializohen paksa. Njëri duhet jetë pastaj kardiologu, tjetri duhet jetë largëshoftë onkologu e kështu me radhë. Për të pasur një bashkim tërësor që kujdeset plotësisht për të gjithë organizmin e pacientit. Në të kundërt, do të kemi një rënje të pashmangshme. Problemi kryesor që ka Europa është çfarë drejtimi do të marrë.
do të thellohet në rrugën e saj për të shndruar në Shtetet e Bashkuara të Evropës, apo do të shpërbohet në copa të ndryshme, me gjithë se cilin që vendos se sateliti kuj do të bëhet. Në Amerikë, për shembull, shpikin Open AI, ndërsa në Europë shpikin rregulloren për momentin që kur dikush të vi të shkohet në të njëjtin drejtim. Kjo e bën në Europën praktikisht më të vështirë si mjedis për biznesin, nga ana tjetër të jemi shumë herë më të hapur kundrejt botës dhe për të qenë ajo çfarë Europa ka qenë gjithmonë. Udhkryqi nga ku kalojnë të gjithë, jo si fortesa ku shihesh me shumë filtra edhe përpara se sa të kesh mundësinë të jesh mik. Duhet jemi miq një herë përpara se sa të jemi aleat strategjik për luftrat të ardhshme. Kjo madje do të shmangë edhe luftrat. Sepse ta shndrosh Europën nga një projekt paqeje në një projekt lufte, nuk mendoj se është zgjidhja, sepse duke qenë 27 shtete dhe duke armatosur veten, larg qoftë përpara se sa të vi armiku, do të shohim njëri tjetrin për të parë nëse armët tona funksionojnë ose jo. Sali Berisha pohoi se kartelet e drogës po përplasen për emërimin e ministrit të brendshëm në kabinetin e ri Rama 4. Kreu i opozitës komentoi edhe zhvillimet që vijnë nga shubat për luftën Trump-Soros, ku deklaroi se nëse PD-ja vjen në pushtet, do të punoj për zhdukjen e ndikimit të Soros në vendin tonë. Kryeministri Edi Rama deri më tani ka heshtur për emrat e kabinetit të ri qeveritar. Ndryshe nga ai, Sali Berisha flet me emra, teksa pohon se lufta më e madhe po bëhet për ministrinë e brendshme. Në një konferencë për mediat, lideri i Partisë Demokratike deklaroi se kartelet e drogës po përplasen me njëri tjetrin për të influencuar zgjedhjen e kryeministrit. Pritën përleshje të mëdha midis tyre. Kush të marrë ministrin e brendshëm? Troplind me Agasin janë për Vlora Hysenin. A e morët vesh, jo keni marrë vesh, besoj. Të tjerë janë për atë Dërmishin. Ata e lanë Arkënballën dhe donë Vlorën tani. Këta të Elbasanit s'heqin dorë nga Taulanti. Kryedemokrati komentoi edhe idenë për ndryshimin e strukturës së komisioneve parlamentare, ku tashmë integrimi pritet të mos drejtohet nga opozitarët. Komenti im është ky. Edi Rama i tmerruar nga krimet që ka kryer, nga farsa elektorale, nga damkosja tani me vetë kuptim si antari organizacë kriminale sorosiane. Është i aftë të marrë çdo vendim në verbri, por ju garantoj ju se opozita do qëndrojë fuqishëm. Premtoi se shumë shpejt do të nisë aksioni opozitar, por luftën si fillim po e bën me George Soros, të cilin e sulmoi sërish lidhur me vendimin e presidentit të SBA Donald Trump, që kërkoi hetim për aktivitetin e tij. Unë i bëj thirrje FBI-t të hetoj me hollësi të gjitha udhëtimet e charterit të Edi Ramës dhe të gjitha udhëtimet e charterit të Alex Soros, për të kuptuar të gjithë dimensionin e vëmëtarisë kriminale të këtyre dy delinkuentëve ndërkombëtar. Garantoj Edi Ramën se Partia Demokratike do bëjë gjithçka për desorosizimin e këtij vendi. Berisha edhe në këtë ballafaqim me gazetarët kërkoi reagim nga kryeministri për këtë çështje.
Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vijon që të shlyejë faturat e zgjedhjeve parlamentare të 11 majit që nga pagesat e komisionerëve deri te ambientet e marra me qira. Por nëse në këto pagesa KQZ duket se është e gatshme t'i kryej, ato që lidhen me votën e diasporës janë ende në fazë verifikimi ku 9 milion eurot e operatorit postar nuk janë disbusuar për shkak të mos respektimit të kushteve kontraktuale. Zgjedhjet mund të konsiderohen një kapitull i mbyllur në aspektin elektoral, por jo në atë financiar. Edhe pse kanë kaluar gati 4 muaj, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vijon me shlyrjen e pagesave që rrjedhin nga ky proces. Pranë institucionet janë protokolluar kërkesa për pagesa, që nga shpërblimet e komisionerëve, deri te shlyrja e detyrimeve për ambientet private të marra me qira, të cilat kërkojnë disbursim fondesh nga arka e institucionit. Por nëse këto shuma mund të konsiderohen të papërfillshme, një tjetër detyrim vijon të mos shlyhet nga institucioni, ai për kompaninë postare që u kontraktua për të ofruar shërbimin e votimit të diasporës. KQZ është ende duke verifikuar protokollet e ndjekura nga operatori ndërkombëtar postar, nëse ato janë në përputhje me klauzolet kontraktuale, ndërsa nga vonesa e deritanishme dhe akuzat e ngritura për procesin, kuptohet se jo gjithçka ka shkuar siç duhet. Është një proces tej modestisë që nuk është realizuar në mënyrë perfekte dhe jo për shkaqe që lidhen me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, por është një proces realizuar pa hezitim mund ta them shumë mirë. Implementimi i votimit nga jashtë u aplikua për herë të parë në parlamentarët e 11 majit, pavarësisht numrit të lartë të fletëve të mbërritura. Ato ndikuan vetëm te një mandat. Atë të 83-in të PS-s, pasi 82 i kishte fituar me votat brenda vendit. Megjithatë, procesi në vetvete u përdor si argument nga opozita për të kundërshtuar publikisht rezultatin e zgjedhjeve. Në fund të debatit politik, pikpyetja që mbetet është nëse KQZ do t'i paguajë apo jo mbi 9.2 milion eurot, ndërkohë që procesi zgjedhor de facto ka përfunduar. Ndëron jetë në moshën 89 vjeçare regjizori i madh i kinematografisë shqiptare Dimitër Anagnosti. Lajmin e trisht e ka bërë publike bija Juna Anagnosti përmes një postimi në rrjetet sociale. Anagnosti konsiderohet si një nga mjeshtrat më të mëdhenj të ekranit shqiptar. Ai është regjizori i filmave që kanë lënë gjurmë të pashlyeshme në kujtesën kolektive si Lulkuqet mbi mure, prall nga e kaluara, Gjoleka djali i Abazit dhe dhjetra të tjerë. Ndër të tjera ai ka lënë gjurmë edhe si skenarist dhe autor librash gjatë karrierës së tij të gjatë. Ai u vlerësua me tituj të lartë me syre nderi kombit, ndërsa ka shërbyer edhe si ministër i kulturës në vitet 90. Dimitër Anagnosti do të mbetet si një prej figurave më të dashura dhe më me ndikim në artin dhe kulturën shqiptare. Gjithçka që ka të bëjë me politikën në Kosovë duket se po dështon. Takimi konsultues për ngërçin në kuvent të thirrur nga kryeparlamentari Dimal Basha u zhvillua pa praninë nënkretarëve nga radhët të PDK-s dhe LDK-s, ndërsa në Tryezë ishte Albulena Haxhiu nga Vetvendosje dhe Emilia Rexhepi nga pakicat jo serbe. Aty do të duhej që të diskutojë lidhur me vazhdimin e punimeve në kuvent, kur seanca konstituive ende nuk konsiderohet e përfunduar, pasi nuk është zgjedhur nënkryetari nga radhët e partive të komunitetit serb në Kosovë. Kryetari Basha theksoi pas takimit se në bazë të rregullores ajo seancë është e përfunduar, duke lënë të kuptohet se tashmë presidentja e vendit duhet të nisë me dorëzimin e mandatit për formimin e qeverisë së re. Rusia ka sulmuar avionin me të cilin po udhëtonte presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen drejt Bullgarisë, duke i fikur sistemin e navigimit GPS. Lajmi raportohet nga media Financial Times që saktëson se pilotët përdorën harta letre për të bërë uljen manuale. Frikë në lartësi për presidenten e Komisionit Evropian. Financial Times raporton për një sulm të mundshëm të Rusisë kundër Ursula von der Leyen, duke i çaktivizuar shërbimet e navigimit GPS, avionit me të cilin ajo po fluturonte drejt Bullgarisë. Sipas të dhënave, ndërhyrja kibernetike ka detyruar pilotin e mjetit fluturues që të bënte një ulje në aeroportin bullgar duke përdorur harta prej letre.
Financial Times shkruan se avionit që transportonte presidenten von der Leyen në Plovdiv të dielën pasdite ishin fikur sistemet e navigimit elektronik pasi ishte afruar aeroportit të qytetit. Sipas tre burimeve të ndryshme të cituara nga media prestigjioze, bëhet fjalë për një incident të konsideruar si një operacion të ndërhyrjes së Rusisë. Një prej zyrtarëve i ka thënë Financial Times se piloti është detyruar që të bëjë një ulje manuale pasi qëndroi në ajër për një orë, duke u sjellë rreth e qark aeroportit në Plovdiv. Autoritetet bullgare konfirmojnë se që prej shkurtit të vitit 2022, kur nisi lufta në Ukrainë, është vënë re një aktivitet në rritje të ndërhyrjeve në sistemet GPS. Këto ndërhyrje në sinjale shkaktojnë sfida të ndryshme operative për sistemet ajrore dhe toksore, shkruhet në një deklaratë të autoriteteve bullgare. Ndërhyrja përmes jamming dhe spoofing GPS, që pamundson qasjen në sistemin e navigimit satelitar, përdoret tradicionalisht nga shërbimet ushtarake dhe të inteligjencës për të mbrojtur zona të një rëndësie të veçantë, por po përdoret gjithnjë më shumë nga Rusia si një metodë për të shkaktuar telashe për jetën civile. Presidenti rus Vladimir Putin tha se kishte pasur mirë kuptim me presidentin amerikan Donald Trump mbi fundin e luftës në Ukrainë gjatë takimit të tyre në Alaska muajin e kaluar, por ai nuk sqaroi nëse do duhet që të pranonte bisedimet e paqes me homologun ukraina Zelenski të ndërmjetësuara nga Trump. Ky i fundit i ka dhënë afat deri të hënën Putinit për një përgjigje. Duke folur gjatë samitit që përmbahet në Kin, shefi Kremlinit mbrojti sërish vendimin për të sulmuar Ukrainën, duke fajsuar edhe njerë perëndimin për luftën. Ai ja faturoi konfliktin për përpjekjeve të vazhdueshme të perëndimit për të tërhequr Ukrainën në NATO. Pas takimit në Alaska, i dërguari i posaçëm i SBA-s Steve Witkoff tha se Putin kishte rënë dakord për garancitë e sigurisë për Ukrainën si pjesë e një marrëveshjeje të ardhshme, por Moska ende nuk e ka konfirmuar këtë. Ne i vlerësojmë përpjekjet dhe propozimet e Kinës dhe Indisë për të zgjidhur krizën ukrainase. Mirëkuptimi ndërsjellë që u arrit në një takim të fundit Rusi-SBA në Alaska shkon në të njëjtin drejtim. Shpresoj se kjo do të hapë rrugësisë ndaj Ukrainës. Ajo erdhi si rezultat i një grushi shteti në Ukrainë që u provokua dhe u mbështet nga perëndimi. Ajo që pasoi ishin përpjekjet armatosura për të shtypur rezistencën në rajoneve të Ukrainës dhe popullit të Ukrainës që nuk e pranuan atë grush shteti. Более детально. Ukraina pretendon se Rusia është përfshirë në vrasjen e ish-kryeparlamentarit Andrei Parubi ditën e shtunë. Ai u ekzekutua me armë zjarri në mes të ditës dhe siç thuhet autori i dyshuar është vënë në pranga. Zelenski cilësoi këtë një krim të tmerrshëm që kishte ndikuar në sigurinë e një vendi në luftë. Rusia është e përfshirë në vrasjen e ish-kryetarit të parlamentit Ukrainas Andrei Parubi sipas autoriteteve në Kiev. Parubi u qellua për vdekje në qytetin perëndimor të Lvivit ditën e shtunë dhe presidenti Volodymyr Zelenski tha më herët se një i dyshuar ishte arrestuar. Ai e cilësoi këtë një vrasje të tmerrshme që, siç tha, kishte ndikuar në sigurinë e një vendi në luftë. Dim se krimi nuk ishte aksidental, ka përfshirje të Rusisë. Të gjithë do të mbahen përgjegjës para ligjit, pohoi kreu i policisë Ivan Vihivski. Moska nuk ka komentuar mbi vrasjen e as mbi sugjerimet se është e përfshirë në ngjarje. Ndërkohë, ministri i Brendshëm Ihor Klimenko njoftoi në platformën Telegram se autori i dyshuar ishte arrestuar gjatë natës në rajonin e Khmelnytskit në Ukrainën perëndimore. Edhe pse nuk ofroi shumë detaje, ai tha se krimi ishte planifikuar me kujdes, ashtu si edhe plani i arratisjes. Autoritetet sqarojnë se i dyshuari e kishte hequr veten si korrier dhe kishte hapur zjarr ndaj ish-kryetarit të parlamentit në mes të ditës, duke e qelluar 8 herë me armë zjarri. 54 vjeçari Parubi ishte pjesëtar i parlamentit Ukrainas dhe ka shërbyer si kryetar kuvendi nga prilli i vitit 2016 deri në gusht të 2019-s. Ai ishte një prej liderëve të protestave në vitet 2013-2014 që kërkoi lidhje më të ngushta me BE-n e që truan rrëzimin e atëherë presidentit pro-rus Viktor Yanukovych. Një plan tronditës po diskutohet në administratën amerikane lidhur me gazën e pas luftës. Çdo palestinezi do të ofrohet $5.000 kesh për të ikur, ndërsa administrimi do të kalojë Shtetet Bashkuara për 10 vite. Plani parashikon shndrimin e enklavës së coptuar në një resort turistik luksoz dhe në një qendër industriale dhe teknologjike. $5.000 për çdo palestinez që pranon të largohet nga rripi i Gazës, kontroll amerikan për 10 vite dhe resorte luksi.
Janë vetëm disa nga hapat që parashikon plani i Tronditës për ndërtimin e një riviere të lindjes së mesme mbi rënojat e Gazës. Zbulimin e bën media amerikane Washington Post, e cila i referohet një plani post-lufte për enklavën e coptuar që qarkullon në brendësitë e administratës Trump. Sipas tij, territori do të vendosej nën administrimin amerikan për 10 vite, ndërsa transformohet në një resort turistik luksoz dhe në një qendër prodhimi dhe teknologjie high-tech. Llogariten investime prej $100 miliardë që sipas planit do të kthejnë 4 fish më shumë pas 10 vitesh me fitime të vazhdueshme të vetë gjeneruara. Dokumenti prej 38 faqesh i parë nga e përditshmja Washington Post parashikon një shpërngulje të përkohshme të rreth 2 milion banorëve të Gazës përmes atyre që i quajnë largime vullnetare drejt një vendi tjetër apo në zona të rezervuara dhe të mbrojtura në brendësitë e enklavës gjatë rindërtimit. Çdo palestinezi do t'i ofrohet $5,000 kesh për të ikur, e po ashtu subvencione për të mbuluar 4 vite qera diku tjetër dhe një vit ushqim. Atyre që zotërojnë toka do t'u jepet një portofol digjital për të financuar një jetë të re në një vend tjetër ose për të siguruar një apartament në një prej 6 deri në 8 qyteteve inteligjente që do të ndërtohen në Gaza dhe që do të menaxhohen nga inteligjenca artificiale. Riviera imagjinuar nga Trumpi do të shtrehej më pas në det me disa ishuj artificial. I pagzuar si fondi për ndërtimin, për shpejtimin ekonomik dhe transformimin e Gazës. Propozimi është përpiluar nga po të njëjtit njerëz që krijuan fondit humanitar për Gazën, i mbështetur nga SBA, e që tani shpërndan ndihmat në enklav. Ishte gjithçka e përgatitur për Radio 2 sot orës 15:00. Ju falenderoj për mendjen tuaj, bashkë ndajemi këtu.